Rastin e Elbasanit, mendoj që cilësit e kandidatit të opozitës janë të veçanta dhe në këtë kuptim aty shanset ose më saktë Partia Socialiste po subvencionon një deficit. Në rastin e Durrësit, interesat janë shumë të veçanta dhe aty Partia Socialiste do duhet ose do donte të fitonte. Deputeti zonës Zoti Rama në Durrës. Me patjetër, edhe për arsyeën që ai vetë është në një farë kuptimi drejtuesi politik. Po edhe kandidati, domethënë vetmi kandidat që un kam parë, Zoti Rama, që nuk e ka sulmuar, është Igli Cara. Pra, kudo ku shkon... kudo ku shkon, Zoti Rama ka ndonjë epitet apo ndonjë sulm në nivel personal për kandidatët. Pra, Luciano Boçi i thot Luli 2.0. Apo, çfarë do epiteti tjetër, në Durrës nuk e gjen. Është çuni mirë, po ne nuk na duhen çunat e mirë, ne na duhen njerëz që punojnë, kryetaren e kemi punëtore. Ndërsa pasaj Tirana është, po themi, vendi habi ku vektorizohen të gjitha interesat, kështu që pa diskutim, cili do qoftë për llogaritje e rezultatit, të dyja forcat politike do të jenë në garë deri në minutën e fundit.